Gjatë ditës, ata janë tre fëmijë së gjithë të tjerët, por gjatë natës, transformohen në tre superheroj. Djali Maco, Bufja dhe Gekko, me fuqitë e tyre të mbinatyrshme, luftojnë të kuqinjt dhe zgjidhin të gjitha misteret. Heronjt me pijama, sërit e reja, çdo të shtunit të diel në Bang Bang. Njihuni me vampirinën, apo shkurt, Vi. Ajo bashkë me familjen e saj të vampirve, do të transferohet nga Transilvania në Pensilvani. Ajo është dhe emocionuar, por edhe pak e friksuar. A do të gjeja jo miqtërin? A do të përshtatet kollaj me jetën e re? Leta zbulojmë së bashku në serialin më të ri. Vampirina, nga e hëna në të premte, në Bang Bang. Ky është rasti. Një inxhinier i vogël, i cili drejton një skuadër shpëtimi robotësh. Së bashku ata shpikin mënyra të reja për të dalë nga situata të vështira. Rasti krijuesi, çdo të shtunë dhe të diel në Bang Bang.